Vritet në qendër të Moskës një kolonel rus që ishte dënuar për vrasjen e një adoleshente çeçene. Yuri Budanov u qellua për vdekje nga një person i pa identifikuar në një rrugë të populluar të kryeqytetit rus. Në vitin 2003, një gjykatë dënoi Budanov me 10 vjet burg për mbytjen e një vajze 18 vjeçare në vitin 2000, por ai u lirua nga burgu përpara afatit në janarin e 2009-s, një vendim që zemëroi shumë aktivistë të drejtave të njerëzit. Sipas mediave ruse, vrasësi shtiu 6 herë me pistolet mbi Budanov dhe më pas u largua me një automjet Mitsubishi Lancer që u gjet më pas e braktisur dhe e djegur. Brenda automjetit u zbulua edhe një pistolet me silenciator. Gjyqi i Budanov u shndërrua në lajmin kryesor në Rusi, pasi shumë pak oficer rus janë gjykuar për abuzimet gjatë dy fushatave kundër separatistëve çeçen. Budanov ishte i vetmi oficer i lartë i dënuar për krime të kryera në Çeçeni. Mbi të rëndonte edhe akuza e përdhunimit të viktimës, e cila më pas u rrëzua. Vrasja e adoleshentes shkaktoi zemërim në Çeçeni, ku gjatë përleshjeve me forcat ruse shumë civil humbën jetën. Pas dënimit atij u hoq grada e kolonelit dhe urdhri i kurajos, me të cilin ishte nderuar për shtypjen e kryengritjeve në Çeçeni.